Për mes një komunikate për opinion, Ministria Financave dhe Ekonomisë e Republikës së Serbisë, Bordi i Doganave, ka vërtetuar ditur se është mbyllur terminali doganor në Preshev, ndërsa njëti do të transferohet në qytetin e Vranjës, rreth 40 km nga Preshevë. E tëra kjo gjithnjë sipas komunikatës, për shkak të rënies së importit dhe eksportit dhe vështirësive për financimin e këtij institucioni në Preshevë. Besnik Sadiku, kryeshefi i shërbimit të financave në komunën e Preshevës, e ka vlerësuar të dëmshëm mbylljen e terminalit doganor. Të hyra direkte nga ky terminal nuk kemi pasur, por të hyra indirekte përmes transfereve nga Republika kemi pasur gjë në mas të madhe, por si të qoftë mbyllja një institucioni apo operatori për çështje siç është dogana nuk është në të mirën e komunës sonë, pasi që në ato ndërtesa ka pas thjesht të angazhuar njerëz nga komuna jonë të punësuar direkt apo indirekt, dhe kjo për neve nuk është një tregues i mirë sa i përket zhvillimeve të gjithbashkëve të komunës. Mbyllja e terminalit doganor ka ngjallur reagimet edhe të shoqërisë civile. Besim Shabani, nga organizata joqeveritare Agjencioni për Zhvillim Preshev, ka kritikuar qeveritaret e Beogradit për mosgatishmëritë të zhvillimit ekonomik të komunës së Preshevës, në të cilën mbi 95% jetojnë shqiptarë. Mbyllja e terminalit doganor është një vazhdimsi e mbylljeve të organeve qendrore që operojnë në Preshevë. Kjo vije mbas mbylljes administratës tatimore, kjo ka një impakt negativ në zhvillimin ekonomik të Preshevës. Ne dim se shumë biznese që operojnë që mirë me import nga jashtë, ta shënë të detyruar të shkojnë të doganojnë materialin mallin e vetë në Vranjë. Nga Preshevë fillimisht u largua gjykata, më pas radhazi u mbyllën disa banka duke e lënë vetëm një në tërë qytetin. Pastaj administrata tatimore u zhvesh nga kompetencat dhe së fundi u largua dhe terminali doganor. Në rrethana të tilla, Preshevë nga një qendër po shndërrohet në një bashkësi lokale me kompetenca të varur nga qendra në Vranjë, e cila është rreth 40 km larg Preshevës, konstatojnë njohësit e çështjeve ekonomike.